Nëse një alien do të vizitonte papritur planetin Tokë dhe Shqipëria do të ishte pika gjeografike ku do të zbriste për herë të parë, do të përballej me një shoqëri të polarizuar, të rreshtuar në barrikada partiake antagoniste, thuajse të papajtueshme, me një udhëheqësi e cila me paftësinë e saj për të emancipuar ndër dekada, pengon edhe zhvillimin e të gjithë vendit. Ashtë kjo ngjarje krejtë shkëputur nga vije sjelljes policisë shtetit? Apo mos është vallë kulmimi i devijimit më pashëm prej binarëve të lishmërisë nga policia e shtetit? A ka qenë vërtet policia e shtetit e prirur të tejkalojë të drejtën e ushtrimit të forcës në vitin anë vitet e fundit, sikundër u akuzua për shembull nga zoti presidenti i Republikës, dhe jo vetëm nga ai për fat keq? A janë drejtues të sotë policisë së shtetit, ose qoftë ministri i brendshëm, personazhe lidhur me krimin, individ korruptuar apo të mingarkuar politikisht në kryerjen e tyre së tyre, dhe a kanë shfaqur ata shenja vetmajësie, brutaliteti apo papërgjegjshmëria ndaj tyre, duke ndikuar negativisht në moralin dhe në sjelljen e trupës së uniformave blu? Përgjigjja objektive e këtyre pyetjeve ndihmon çdo që dëshiron të jetë objektiv, ose për të nxjerrë mësime nga ngjarja tragjike. Nëse ajo lidhet negativisht me të paktën një nga tre pyetjet që sapo ngrita, ose për të konfirmuar mos lidhjen e kësaj ngjarje të rëndë, qoftë me kursin e policisë së shtetit, qoftë me integritetin moral dhe profesional drejtuesve të saj më të lartë, përfshirë edhe ministrin e brendshëm. Në fakt, problemi është më kompleks se kaq, shumë e thjeshtuar nga zoti Rama kjo gjë, edhe pothuajse më duket i çorientuar në logjikën e vet, sepse këtu ka një përpjekje për të përzier gjërat e për të bërë ratatuj, për të shkatruar fare. Domethënë që të krijojë një kaos në mendimin e njerëzve, siç është bërë ka 30 vjet që përdoren mediat në mënyrë më të shumtuar të mundur për të manipuluar dhe për të çorientuar njerëzit dhe ja kanë arritur qëllimin, në fakt jo vetëm politika, vetë media ka bërë këtë, vetë ne kemi bërë këtë. Sepse në fund fundit mediat janë institucione pa jetë dhe jemi ne që mbushim këto institucione dhe japim logjik me budalliqet që hedhim pa fund fare, edhe kemi arrit në këtë konkluzion idiot, do thoja, më fani për shprehen, është pa mundur që të lësh të nënkuptosh që edhe të bësh pyetje që të thuash policia është apo jo në rregull. Flasim me terma të thjeshta. Policët nuk duhet ngatrohen, policët janë si ne. Policët po keq përdoren në këtë histori, edhe po keq përdoren nga autoritetet që po i komandojnë dhe po i përdorin si marioneta, dhe janë policët që përballen me ne. Pra, policët duhen kuptuar, nuk duhen keq kuptuar. Ai polic që ka gabuar duhet të ndëshkohet, po jo të gjithë policët kanë gabuar. Edhe kur gabojnë policët, prap kanë presionin e vendit punës, sepse janë njerëz që jetojnë me këpucë për dora, me rroga mediokre që nuk mbajnë dot as familjet e tyre. Edhe kjo i bëhet edhe qëllimisht që këta njerëz të përdoren në mënyrën më të lehtë mundur. Unë dëgjova që kryeministri tha edhe 500 mijë të bëreni ju, unë nuk e heq Ardiveliun, që duhet ishte heq që ku masakroj një femër live, jo vetëm si autoritet policor më i lartë, po si një qytetar, një profesor të ishte dikush që ka një përgjegjësi publike modeste, kur ti denigron një familje dhe një femër, dhe masakron fëmijën e saj, dhe del justifikon të masakër, se kjo femër është e përdalë, nuk e diun se qa donë dhe nuk kupton dhe më keq, një polic, shef policie, a i jo vetëm që duhet të zhduke, jo të dorhiqe, a i duhet të qëroj nga ty, shumë herët, dhe kur dëgjon që 500 veta nuk mjaftokan për të heqë një shef policie, unë dua vetëm t'i kujtoj, kryeministit, që 500.000 amerikane e hedhin dhe Trumpin, po të bëhen bashkë, hedhin edhe Putinin, po të bëhen bashkë. Dhe është arrogant pa precedent kur ti del dhe thua 500.000 të bëhen ju, unë nuk e heqë atë, po ti kush je që nuk pyet këta 500.000? 750 janë gjithë që votojnë për një qeveri këtu. Do më thonë, shumica absolute nuk të do, sepse sjellja jote është e tillë. Do si ka mundësi mos heqë dorë njeriu që përbën pasiguri në publikun shqiptar, opinioni publik shqiptar, populli shqiptar nuk e do atë njeri. Unë, artist, nuk kam lidhje fare me atë, jam qytetar, po s'kam asnjë siguri. E di që mund të më vijë keqja nga çdo moment, nga njerëz të papërgjeshëm si puna e shefit policisë Ardi Veliut. Prandaj që është shumë e papërgjeshme nga një burr shteti që pretendon se po jep maksimumin
edhe po bën gjëra të mëdha, të dali dhe të ignoroj vullnetin e publikut, vullnetin e zgjedhësve, vullnetin e popullit vet, që është aty për t'i shërbyer në fakt. Por në fakt, siç thash edhe në pak më parë, që duke qenë se ne kemi mentalitet emigranti, që do të thotë asnjë përkushtim për vendin tonë, sepse nuk kemi këtë çështjen e përkatësisë, nuk e ndjejmë që i përkasim këtij vendi. Edhe kjo na bën ne që mos kemi asnjë përgjegjësi edhe të jemi vazhdimisht ignorus karshi jetës tonë, karshi familjes tonë, karshi të afërmë, vetë pastaj karshi atë dheu që s'kemi as kuptojmë fare ç'ka ç'ndodh dhe ku po shkojmë.